Në zbatim të nejnit 15 fraksion 2, të nejnit 23 të ligjit për partit politike ndryshuar, si dhe jakteve të miratuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ju kujtojmë partive politike të regjistruara në gjykatën e rreth i gjyqësor të Tiranës, detyrimin për depozituar raportet financiare vjetore të vitit 2017, brenda datës 31 mars 2018. Si pas ligjit për partit politike, dorëzojnë raportet financiare vjetore një herë në vit pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe duhet të jenë si pas regullave për raportimin financiar dhe duhet të përfshin informacion të holësishëm për burimet e financimit të partisë politike gjatë vitit kalendarik, shpenzimet e kryera nga partia politike, subjektet e lidhura drejt për drejt ose tërthorazi me partitë politike apo që kontrollohen prej tyre, të cilat deklarohen nga vetë partia politike, si dhe çdo informacion tjetër që parashikon ligji për partitë politike e ndryshuar për aktivitetin financiar të partisë politike. Raportet duhet të depozitohen nëpërmjet personave përgjegjës për financat e partive politike si pas formateve të standardizuara për raportimet financiare vjetore, të cilat janë miratuar me vendim nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe cilat mund të gjenden lehtësisht edhe në faqen zyrtare të internetit. Në zbatim të nejnit 23 fraksion 4 të ligjit për partit politike i cili ka ndryshuar, shkelja e afateve të dorëzimit të raportit financiar në kohën e duhur, apo paraqitja e raporteve në shkelje të formateve të standardizuara, të miratuara nga KQZ, dënohet me gjop nga 50.000 deri në 100.000 lek. Theksojmë se afati për dorëzimin e raporteve financiare nga partitë politike është data 31 mars 2018. Ju faleminderit.